Jovan Vangjeli dhe djali i tij Mateo Vangjeli dyshohet se janë dy persona që humbën jetën si pasojë një zjarri të rënë në banesën e tyre. Ngjarja e rënë ndodhi në Berat në orët e para të mëngjesit të së hënës. Burime për gazetën Panorama bëjnë të ditur se fillimisht është gjetur trupi i 61 vjeçarit dhe më pas trupi i djalit të tij 36 vjeçar. I moshuari u gjeti djegur në dhomën e gjumit në shtratin e tij sepse ishte i paralizuar. Sipas informacioneve, telefoni Mateo Vangjelit rezultonte i fikur dhe deri në orën 8 të mbrëmjes së të dielës, ai ka qenë së bashku me një shokun e tij duke konsumuar alkool në banesën ku ra zjarri. Ndërkohë, burime policore bëjnë me dije se është marrë në pyetje shoku i 36 vjeçarit, i cili ka treguar se ka dalë nga banesa e Mateos pas orës 8 të mbrëmjes së të dielës. Raportohet se baba ishte i paralizuar, ndërsa djali i tij Mateo Vangjeli përdorues alkooli. Mësohet se zjarri përfshiu fillimisht banesën e babai bir, ndërsa më pas u përhap edhe në dy shtëpi të tjera ngjitur, por fatmirësisht nuk pati viktima të tjera. Ndërsa nuk dihen ende shkaqet e ngjarjes së rënd. Të afërm dhe komshit të tyre thonë se shkak për tragjedinë e dy fisht mund të jetë bërë një rezistencë. Kishin një rezistencë kështu që gatuanin. Edhe them mos ndoftan ajo rezistenca.